Ju përshëndes nga ky edicion informativ Top Channel, ka siguruar pamjet rondice të filmuara pak çaste pas masakrës në Dobraç të Shkodrës. Vendi i ngjarjes duket si një fushë betejë me tre trupa të shtrirë në rrugë, një makinë të bërshosh nga plumbat dhe një motor të shkatruar, me cilin udhtonte çifti i bashkëshortëve që u gjend rastësisht në mes të zjarrit. Përfaqësuesi BE-s në Tiranë dorëzoi kryeministrit Edi Rama Progres raportin, i cili vlerëson se Shqipëria po ecën mirë drejt antarësimit. Spak shkëlqeu, por mbetet shqetësuese përpjekja për ndërhyrje politike në drejtësi, ndërsa majorancës dhe opozitës i kërkohet që të gjejnë konsensus në kuvend. Pak ditë kanë mbetur nga zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe analistët e medjave si Financial Times thonë se nuk besojnë në sondazhet që tregojnë gardë të ngushtë apo fitore të mundshme të Trumpit. Ata shpjegojnë se përse Kamala Harris ka shumë shanse që të fitojë. Top Channel ka siguruar pamje të rënditëse të filmuara pak çaste pas masakrës në Dobraç të Shkodrës. Vendi i ngjarjes duket si një fushë betejë me tre trupa të shtrirë në rrugë dhe një makinë të bërshosh nga plumbat. Dyshohet se brenda automjetit që u sulmua ka pasur edhe një person të tretë që është larguar. I ngjan një fushë betejë, ky cep i vogël i lagjes Dobraç në Shkodër, ku një ditë më parë u krye një masakër e vërtetë. Top Channel ka siguruar një video të re të filmuar nga kalimtar të rastit, vetëm pak sekonda pasi makina atentatorve u largua në drejtim të fshatit Golem. Tre trupa të gjakosur të rështrirë në rrugë, një makine përplasur e bërë shosh nga plumbat dhe një motor i shkatruar, është ajo që lanë pas vrasësit duke mos kursyer as njerëzit e pafajshëm që po ktheheshin në shtëpi nga puna. Vëllai Ibrahim Licit, Hamza Lici, dyshohet se ishte objektivi atentatit. I plagosur, duket se ai ka arritur të dalë nga makina, por ka humbur jetën në rrugë. I riu që udhtonte në makinë me të ishte djali i ish kandidatit të Partisë Demokratike për Bashkinë e Shkodrës, Xhemal Bushati. Arlin Bushati mori një plumb në kokë dhe u transportua në spital, por nuk arriti të mbijetonte. Një çift bashkëshortësh që ktheheshin në shtëpi me një motor të vogël u gjendën papritur në mes të zjarrit dhe përpjekjes së dy djemve për të shmangur plumbat që vinin nga makina tjetër që lëvizte paralel me ta. Makina që drejtohej nga Hamzalici përplasi motorin dhe përpasoi, gruaja humbi jetën, ndërsa bashkëshorti i saj po lufton për jetën në spital. Sipas grupit hetimor, rreth 50 gëzhoja armësh janë gjetur në një distancë prej 150 metër. Grupi hetimor dyshon se në makinën e dy viktimave, Lici dhe Bushati, ka qenë edhe një person i tretë, i pozicionuar në sedilen pas të automjetit, i cili ka mbetur i plagosur por ka arritur të largohet. Do të jetë ekspertiza e gjurmëve të gjakut në makinë dhe kamerat e sigurisë, të cilat do të vërtetojnë nëse në makinën objektiv ka patur edhe një person tjetër të përfshirë, dëshmia e së cilit mund të shërbejë shumë për zbardhjen e ngjarjes. Policia dhe Prokuroria e Shkodrës kanë marrë në shqyrtim kamerat e sigurisë në zonë, si dhe kanë shoqëruar në komisariat disa persona, por ende nuk ka asnjë autor të zbuluar dhe të arrestuar. Sali Berisha lajmëroi një protest të shtunën në orën 12 në qytetin e Shkodrës. Na shej solidariteti me qytetarët e Shkodrës. Ftoj të gjithë opozitarët, kudo që janë, të shtunën në orën 12 në Shkodër, solidaritet me qytetarët e këtij vendi, me këtë qytet të bekur, si dëshmi që s'do pranojmë kurrë që krimi të mposhtë Shkodrën dhe shkodranët. Me këtë protest, mos bine civile, ne i themi jo dhunës së mafjes të Edi Ramës. Ky është Top Channel. Përfaqësuesi BE-s në Tiranë dorëzoi kryeministrit Edi Rama Progres raportin, i cili vlerëson se Shqipëria po ecën mirë drejt antarësimit. Spaku u shkëlqeu, por mbetet shqetësuese përpjekja për ndërhyrje politike në drejtësi, ndërsa majorancës dhe opozitës i kërkohet që të gjejnë konsensusin në kuvend.
Kreu delegacionit të Bashkimit Evropian në Tiranë, Silvio Gonzato, i dorëzoi kryeministit Edi Rama raportin e progresit 2024, të cilin kreu qeverisë në një konferencë për media e komentoi si një ritual çdo tetor në marrjen e rezultateve të provimeve vjetore. Më vjen shumë mirë që ne sot marrim një raport shumë pozitiv, raporti më pozitiv i të gjithë këtyre viteve dhe normalisht i tillë, sepse e tillë është dhe ecuria e vendit. Raporti është real dhe i balancuar dhe siç një të gjitha përpjekjet dhe progresin e bërë, shenjon me përpikmëri dhe piketat për hapat që duhen bërë mëtej, si dhe çështjet ku duhet përqendrohemi për t'i përmbushur plotësisht kushtet e antarësimit. Ambasadori Gonzato kërkoi mos humbjen e ritmit të tanishëm të vendit tonë me reformat. Komisioni mbështet çeljen e grup kapitullit 6, marrëdhëniet me jashtë, drejt fundit të këtij viti në qoftë se ky trend pozitiv vazhdon. Çka është më e rëndësishme? Komisioni deklaron se është gati të mbështesë objektivin ambicioz të qeverisë shqiptare për të mbyllur negociatat për antarësim deri në fund të 2027-s. Siç e thash, këto afate ambicioze mund të bëhen realitet në qoftë se autoritetet shqiptare intensifikojnë më tej hapin e reformave të orientuara nga BE, konkretisht të sundimit të ligjit. Më tej ambasadori Silvio Gonzato paraqiti disa gjetje shqetësuese në progres raport të cilat duan adresuar prej qeverisë dhe organeve të drejtësisë. Korrupsioni vazhdon të shihet si një shqetësim serioz. Raporti vëren disi progres në luftën kundër korrupsionit dhe kjo ndodh për shkak të punës së shkëlqyer të bërë nga SPAK, i cili ka vazhduar të prodhojë rezultate konkrete, përfshirë edhe për çështje që përfshin politikanë dhe zyrtarë të nivelit të lartë. Komisioni bën thirrje po kështu për përpjekjet për të forcuar më tej rritjen e referimeve proaktive të institucioneve. Gjithashtu për të forcuar, si dhe për një thirrje proaktive të referimeve të institucioneve përkatëse në SPAK. Shqetësimet mbeten sa i përket orvatjeve për ndërhyrje dhe trysni politike në sistemin gjyqësor dhe mangësi sa i takon emërimeve bazuar në merita antarëve jo magjistrat në KLG dhe në KLP, si dhe integritetin e tyre. Diplomati Bashkimit Evropian nënvizoi një tjetër gjetje në raport e cila lidhet me klimën e polarizuar në parlament. Mesazhi kryesor këtu është nevoja urgjente për të rindërtuar një dialog konstruktiv dhe gjithëpërfshirës politik, dhe kjo është thelbësore për sistemin demokratik të Shqipërisë, por gjithashtu dhe për mundësinë për të realizuar reformat e lidhura me BE-n. Ndërsa ambasadori Bashkimit Evropian u shpreh se shpresonte në gjetjen e një rruge për të riorganizuar opozitën, kryeministri Edi Rama dha këtë koment. Kur ne kemi qenë në opozitë, problemi ynë ka qenë që qeveria nuk pranonte të fliste me ne. Dhe kemi dërguar letra për të kërkuar të flasim. S'kemi marrë përgjigje. Ndërkohë që sot, jo sot, po, që nga dita e parë, dhe deri më sot, dhe deri ditën kur të paktën unë do të jem në të detyrë, asnjëherë nuk do të jetë problem qeveria dhe shumica për të ulur në tryezë dhe për të diskutuar. Po për të diskutuar, dhe diskutimet bëhen përmes gjuhës, jo përmes krahëve, këmbëve, gjokseve dhe muskujve. Kjo është shumë e thjeshtë. Kryeparlamentarja Spiro Pali i bëri thirrje opozitës për dialog në konferencën e kryetarëve. Përgjigjen e dha Gazmend Bardhi, ndërkohë që përfaqësuesi i Bashkimit Evropian në Tiranë Silvio Gonzato i u dha një mesazh nga afër deputetëve të PD-s. Në parlament po hidhen hapat e parë të normalitetit në një kohë që opozitarët duket se kanë zbutur mosbindjen civile. Skenari i ri demokratëve parashikoi bllokimin e foltores, por jo të fjalimeve të socialistëve. Demokratët të cilët u futën në sallë rrëmbyen disa karrige, por jo për t'i vënë flakën. Jashtë sallës kolegët e tyre prisnin këmbëkryq. Me demokratët e zbutur jashtë dyerve, kryeparlamentarja Spiro Pali kishte një ftesë për ta,
për t'u rikthyer bashkëtesës politike. Jemi të gatshëm të ulemi në çdo tryezë, përfshir edhe konferencën e kryetarëve, edhe byron e gjithçka tjetër, për të bërë të mundur që deputetët e nderuar të opozitës që të gjejnë një mënyrë dinjitoze për të kthyer sërish në kuvend. Për momentin përgjigja e demokratëve është refuzuese. Me plumb gjokun dhe me zëdhëncit e tij, ne nuk komunikojmë, Elda. Ne jemi përballë krimit organizuar. Zonja ka vendosur të bashkë veprojë me krimin e organizuar. Jemi dy botë të ndryshme. Për demokratët, tërheqja nga radikalizimi në kuvend nuk është heqje dore nga mosbindja. Të gjitha opsionet e mosbindjes civile do t'i zbatojmë. Por realiteti këtë të enjte foli për të kundërtën. Pasi në ndim, ndryshe nga hera e shkuar, nuk u thirrën protestuesit e përjafshëm të bashkisë. Arsyeja u kuptua shumë shpejt. Kreu i delegacionit të Bashkimit Evropian mbriti për t'i dorëzuar Progres raportin e BE-s kryeparlamentares dhe nuk e fsheu habin për situatën e pazakont me të cilën u përball me demokratë dhe gardistë në dyert e kuvendit. Vizita në zyrën e kryetares së kuvendit nuk zgjati shumë, ndërsa në dalje u kërkua një koment për protestën e opozitës. I hope that they will improve. Sa i përket protestës, nuk do doja që kjo situatë ndodhte. Lexoni raportin, shkruhet edhe në të. Shpresoj që opozita të luajë rolin e saj brenda në parlament. Largimi i diplomatit të BE-s i dha fund edhe qëndrimit të demokratëve në oborrin e kuvendit. Me 74 vota është rrëzuar në parlament dekreti presidentit Republikës që ktheu për rishqyrtim ligjin e inspektimeve. Ligji i ri synon që të ndryshojë tërësisht marrëdhënien e trupave të inspektimit me biznesin dhe sipërmarrjen, duke ulur barrën ndaj tyre. Një vot pro, një abstenim, 74 vota kundër. Dekreti nuk miratohet. Majoranca rrëzoi me 74 vota dekretin e presidentit të Republikës, i cili ktheu për rishqyrtim në kuvend ligjin e inspektimeve. Si rrallë herë kundër dekretit të presidentit, votuan edhe 5 deputetë të opozitës, Flutura Aqka, Arbi Agaliu, Merita Bakiu, Gëzim Ademi dhe Nusret Avdulla. Bëjmë këtë shpjegim të votës kundër të dekretit të presidentit. Arsyeja para është sepse nga vëmëtaria këti parlamenti kemi vërejtur që Presidenti i Republikës është shumë selektiv në kthimin e ligjeve në parlament. Vota jonë kundër është më shumë një tërheqje vëmendje ndaj presidentit se sa vetë ligjit për cilin ju të cilin e keni kaluar tashmë dhe nuk prisni votat tona për ta përmbyllur aksionin tuaj politik. Çështja është që zoti president nuk duhet fare të ndikohet nga temperaturat e fragmenteve tuaja fluide të majorancës. Ndryshimet në këtë ligj u hartuan në bashkëpunim me të gjitha dhomat e biznesit që operojnë në Shqipëri, përfshirë edhe ekspertë të huaj. Përmirësimet e bëra ndryshuan rrënjësisht marrëdhënien e trupave të inspektimit me biznesin dhe sipërmarrjen, duke ulur barrën e tyre. Pak ditë më parë, dekreti i presidentit u diskutua edhe në Komisionin e Ligjeve, ku kryeinspektori Shkëlqim Hajdari argumentoi edhe një herë benefitet që sillnin ndryshimet e bëra në ligjin e inspektimeve. Ne themi që gjop në biznes nuk ka më. Në biznes, në herën e parë ka këshillim. Je i detyruar të ndryshosh nenin e ligjit sektorial të gjithë inspektoratëve shtetërore që nuk ka gjop herën e parë. Ne themi që rekrutim politik nuk ka më në inspektime. Po si është rekrutimi? Me komisionin e rekrutimit, që janë trupa profesionale nga inspektorati përgjithshëm dhe inspektorati qendror që hap vendin e punës. Do ta reflektosh te ligji sektorial. Inspektorati qendror, që do quhet inspektorati shtetëror aktual, ankimimin e masës administrative që jep nuk do ta bëjmë më. Edhe sotir dhe sefer, vetë ve gjobën aktualisht dhe po inspektorat shtetëror e shqyrton ankimimin e kësaj gjobë. Rrëzimi i dekretit të presidentit këtë të njëjtë i hap rrugë funksionimit të inspektimeve sipas rregullave të lojës dhe jo bazuar në gjobvënje. Një shkëputje e inspektoriateve nga ministrit për të dalë si një forcë e re dhe autonome, jo e pavarur, pa autonome në vërmëtarin e vetë, nën ombrellën e kryeinspektorit për gjithë shumë qytetit. Analistët e medjave si Financial Times thonë se nuk besojnë në sondazhe që tregojnë garë të ngushtë apo fitore të mundshme të Trumpit. Ata shpjegojnë se përse Kamala Harris ka shumë shanse që të fitojë.
Kanë mbetur 5 ditë nga zgjedhjet prezidenciale në SBA, e megjithatë as mbulimi më i mirë mediatik nuk na e bën dot një pasqyrë të qartë të mënyrës se si do të shkojnë gjërat. Nëse do t'i besojmë sondazheve, gara është kok më kok. Nëse do t'i drejtohemi modeleve të parashikimit, Donald Trumpi ka pak më shumë gjasa të fitojë se Kamala Harris. Unë nuk besoj asnjërin prej tyre, shkruan Martin Sandbu i Financial Times, i cili synon të tregojë në artikullin e tij arsyet që e shtyn të mendojë se demokratia në fakt do të jetë ajo që do të marrë frerat e shtëpisë së bardhë. Ai kujton se si anketimet flisnin masivisht në zgjedhjet e mes mandatit në 2022-shin për një dallë këtë kuqe, e cila në fakt nuk ndodhi, dhe për këtë, siç thekson gazetari, nuk e ka ende një shpjegim të qartë. Tash të quajturat modele parashikimi janë edhe më keq se sondazhet, shprehet ai, sepse pretendojnë të japin një tablo më të plotë se sa anketimet dhe në fakt bëjnë krejtësisht të kundërtën. Këto modele tregojnë se ka një probabilitet të caktuar aktualisht që Trumpi të fitojë, përkatësisht 52%. Megjithatë, vazhdon gazetari, një shpërndarje probabiliteti nuk është parashikim. Është thjesht një qasje e njanshme që nuk parashikon asnjë rezultat, por thjesht nënkupton se të dyja janë të mundshme. Një parashikim gati 50/50 është bosh dhe nuk na thot asgjë, pretendon Sandbu, i cili sqaron më tej edhe parashikimin e tij personal për një fitore të Harrisit. E madje si thot me diferencë të ndjeshme. Këtë ai e mbështet tek bindja se është ende ekonomia ajo që përcakton fatin e zgjedhjeve, dhe zgjedhësit amerikan e vlerësojnë më shumë forcën e ekonomisë së SBA-s se sa sondazhet elektorale. Përpos kësaj, gazetari mendon gjithashtu se çështja e abortit që i ndihmoi demokratët të kapërcenin pritshmëritë 2 vjet më parë, ka ende po të njëjtën peshë edhe sot. Sipas tij, ndryshe nga anketimet e shkuara elektorale, mjaft sondazhe tani kanë ndjekur kryesisht realitetin ekonomik dhe kanë dhënë rezultatet më të larta me tregun e punës të forcuar, me inflacionin e ulur dhe pagat reale të rritura. Ai thekson se të dhënat e tremujorit të fundit tregojnë një rritje të konsumit, ashtu siç ndodh zakonisht në kohë të mira. Sipas Sandbut, raporti i naftës me pagën mesatare është më i favorshëm dhe në tërsi, si thot ai, amerikanët janë më mirë tani nga sa ishin 4 vjet më parë. Departamenti Amerikan i Thesarit konfirmoi se ka vendosur sankcione ndaj disa kompanive të rëndësishme në Serbi dhe Maltëzi, pasi ato mbështetën Rusinë në agresionin kundër Ukrainës. Shtetet e Bashkuara kanë vendosur sankcione ndaj kompanisë serbe Ventrade dhe ndaj International Business Corporation Bar me bazë në Maltëzi për shkak të eksportimit të mallrave me përdorim të dyfishtë në Rusi, të cilat mund të përdoren në industrinë e mbrojtjes. Zyra Amerikane për kontrollin e aseteve të huaja tha përmes një deklarate se Ventrade i ka shitur Rusisë radio të kategorisë ushtarake, ndërkaq International Business Corporation ka transferuar pajisje të propunimit dhe kushineta të topave të kompanitë ruse, përfshirë të një kompani që është nën sankcionet amerikane. Sipas të dhënave të tregtisë së kompanisë Ventrade, kompania themeluar në prill të vitit 2022, pak pasi Rusia nisi pushtimin në Ukrainës, kjo firmë eksportoi radio në Rusi në vlerë për 570.000 dollarësh. Këto eksporte ishin bërë në periudhën shtator 2022 deri në qershor të 2023-shit përmes Gjermanisë, Malajzisë, Austrisë, Kinës dhe Meksikës. Që nga viti 2021, International Business Corporation është në pronësi të shtetasit rus me bazë në Maltëzi, Sergei Kokorev, dhe kjo kompani ka rritur fitimet në vitin 2023 me rreth 1 milion dollar. 5 firma të tjera serbe po ashtu janë nën sankcione nga SBA-ja për shkak të bashkëpunimit me Rusinë. Malezi ka vendosur sankcione ndaj Rusisë pasi Moska nisi pushtimin e Ukrainës në shkurt të vitit 2022, ndërkaq Serbia, pavarësisht se është shtet kandidat për antarësim në Bashkimin Evropian, nuk i është bashkuar sankcioneve të bllokut evropian kundër Rusisë. Top Biz Channel TV, faqa më e klikuar e internetit e shqiptarëve. Gjithçka që ndodh në vend, rajon dhe botë. Gjithçka nga aktualiteti, sporti dhe argëtimi. Me një dizajn të ri dhe shumë praktik, si në versionin desktop dhe atë mobile. Top Biz Channel TV, të parët për shqiptarët. Një fest fetare irlandezve për ditën e të vdekurve është kthyer tashmë në ditën e njohur të Halloweenit, që shumë e festojnë, por nuk e din kuptimin. 31 tetori është dita kur në shumë vende konsiderohet se duhen mbajtur patjetër ëmbëlsira në shtëpi. Kjo për shkak të Halloweenit, festa kur fëmijët lejohen të ngacmojnë fqinjët, sepse nëse ata nuk u japin ëmbëlsira, mund të bëjnë ndonjë rreng, pra t'i thartojnë. Por cila është origjina e një zakoni të tillë?
Disa thonë se Halloweeni është shpike e industrisë amerikane të konsumit, si trëndafilat e Shën Valentinit. Për Halloween merr hov të jashtëzakonshëm tregtia e kungujve dhe maskave të frikshme në mbar botën. Në një hapësirë prej 1.5 km i kemi mbushur kopshtet këtu me kunguj të frikshëm. Kanë pamje të ndryshme, kemi dhe një kungull fermer. Njerëzve u pëlqen, është shumë emocionuese. Ndërkohë origjinën e kësaj feste disa e kërkojnë tek keltët, tek një kremtim i tyre në fund të tetorit, i quajtur Samhain, me të cilin festonin korjet në fillim të dimrit. Kisha megjithatë e cila bënte ligjin në Europë në mesjetë e shpalli natën duke u gdhirë 1 nëntori si festa e të gjithë shenjtorve. Halloweeni thuhet se rrjedh pikërisht nga mbrëmja përpara kësaj dite, All Hallows Eve. Kjo është dita e përkujtimit dhe lutjeve për të vdekurit, të cilët, sipas besimit të krishterë, presin ditën e fundit që përkon me rishfaqjen e Krishtit. Ishin emigrantët irlandezë ata që e morën Halloweenin në Amerikë gjatë eksodit të tyre në shekullin e 19. Ekspertë e antropologjisë historike besojnë se Halloweeni në fillim festohej kryesisht në zonat e emigrantëve në qytetet e mëdha dhe më pas u përhap në të gjithë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe ishte gjithçka për lajmet këtu në Top Channel, nderuar shikues, ndahemi bashkë. Mirupafshim.